Porti I Durrësit do të qëndrohet në një nyje strategjike jo vetëm për hapësirën bashkëshqiptare, por edhe për atë rajonale, deklaroi kryeministri I Shqipërisë Edi Rama gjatë ndedhjes së përbashkët midis dy qeverive, Shqipëri dhe Kosovë, që u zhvillua gjatë ditës së sotme. Shndrimin e portit Durrësit në një port de facto edhe të Kosovës, stacioni vetëm, ku hyrja të gjitha madhrave për në Kosovë nga I pamja legislative dhe juridike, do të trajtohet si një hyrje në Kosovë në momentin kur madhrat zbarkohen Durrës. Ky është një hap I rëndësishëm drejt realizimit të objektivit që porti I Durrësit kthehet në një port strategjik, jo vetëm për të gjithë hapësirën mbarëshqiptare, por dhe për atë rajonale. Gjë që e kam konstatuar me shumë kënaqësi si fakt edhe në marrëveshjen e nënshkruar në Washington pak javë më parë. Porti I Durrësit është më I madhi në vendin tonë, I cili për shkak të pozicionit shumë të favorshëm gjeografik, është një nyje e rëndësishme për tregun ndërkombëtar.